Jurojmë mirësarrje në këtë aktivitet që organizuar në rastin e Kurban Bajramit, për të kujtuar e falendëruar Zotin për të gjithë mirësitë që na ka dhënë. Të gjithë kemi nevojë të falim e të na falin dashuri, sepse kjo është gjëja më e bukur që mund t'i bëjmë njëri tjetrit. Zoti ju bekoft. Shikim të këndshëm. Ilai do ta këndoj Valbon Hoti, Qendra Kulturore Malishev. U zgjova sot e prapo zgjova, me emrin e ton ditën i fillova. O Zoti tokës e i qelit, me zemër e bash falemin e derit. Unë isam në rrugë të jetës, unë danë nge një shtra për e për e tjetës. U ljuta për paqen e bot, buza me qeshi syri me piko i ljot. U ljuta për paqen e bot, buza me qeshi syri me piko i ljot. Kush e haroj synin, e haroj dhe ljotin, kur se njohu vetën, se njohu atë Zotin. Kush ati i lutet, ja falë çdo gjëna, thuj njërë me zemër, jo i njohë illallah. Unë isa në rrugë të jetës, unë danë nga një shtra për e për tjetës. U luta për paqen e bot, buza me qeshi syri me piko i lot. Kush e haroj synin, e haroj dhe lotin, kur se njohu vetën, se njohu a Zotin. Kush ati e lutet, ja falë çdo gjëna, thuj njërë me zemër, lo ilahe illallah. Sa zemra bashkohen, e sa zemra ndohen, sa lot pikojnë sot, nesër do të thohen. Sa her pyta shpirtin, tjetër fjall nuk tha, la ilahe illallah. Në nderojnë në këtë veprimtari grupet folklorike nga Malishev, Medvej, Folk Alt Tirana, Qendra Kulturore e Gramsh, Ansambli Shqiponja Tiran, Ansambli Njësia Administrative Kosare Bashkia Kosovë, Ansambli Visaret e Krapus Tiran, Ansambli Benta, si dhe një këngëtare e ftuar speciale që do t'a lëmë surprizë. Udhëheqës artistik Fatmir Veleshnja, drejtor Ilir Selba. Ftoj në skenë përfaqësuesin, komuniteti mysliman shqiptar, imamin e xhamis IP, Ilir Selba. Assalamu alaikum, rahmetullahi, barakatuhu. Falenderime që kënë për Allahun, paqja, mëshira dhe rahmeti ti që mi Muhammedin alaihi salatu vesselam, dhe mi të gjithë ju. Falenderime.